për Tema tjetër që do të shikojmë sot nga biologia dhjet është transporti për mes membranës qelizore, transporti pasiv dhe nga këto format të transportit pasiv do të përqëndrohemi tek osmoza. Ne kemi mësuar që membrana qelizore është pjesërisht e përshkueshme. Qfar do të thotë? Pjesërisht e përshkueshme do të thot që ajo nuk lejon në gjdoj lënde të hynë dhe të dalin për mesaj, por lejon ato lëndë që i duhen qelizës dhe lëndët që janë me përmasa më të vogla se poret e membranës qelizore, si shkë mund tjenë molekulat e ujit, të oksigenit, dioksidit e karbonit, që hynë dhe dalin lishëm për mes membranës qelizore. Pra membrana e qelizës, duhet të theksojmë, është pjesërisht e përshkueshme. Ndryshe nga muri qelizor, që rrethon qelizat bimore, apo dhe qelizat e kërpudhave, apo dhe baktereve, që është plotësisht i përshkueshëm. Kemi mësuar që transporti për mes membranës është në dy forma, transport aktiv dhe transport pasiv. Ne përpërqëndrojme i sot të transporti pasiv. Ku ndryshon nga transporti aktiv, ka disa ndryshime. Transporti pasiv është transporti ku lëndët e kalojnë membranën qelizore pa hargjuar energji, por kalojnë vetëvetiu. Dhe drejtimi i lëvizjes kalimit të lëndës është nga përqëndrimi mëj math tek përqëndrimi më i vogël. Format e transportit pasiv janë difuzioni ose shpërhapja e thjesht, shpërhapja e lehtësuar dhe osmoza që ne do të shikojmë me hodhësi në temën e sotme. Ndryshe nga transporti aktiv që kërkon energji për kalimin e lëndëve për mes membranës qelizore dhe lëndët kalojnë kundër gradientit të përqëndrimit, që do të thotë se kalojnë nga përqëndrimi më i vogël tek përqëndrimi më i madhë, pra ndaj si shdo gjë që kalon në ka të kundërt, kërkon energji, dhe në të ras, transporti aktiv kërkon energji, Ndryshe nga transporti pasiv që nuk kërkon energji nga ana e qelizës por le të ndalemi më gjërësisht të osmoza, që ishte një nga format e transportit pasiv për mes membranës qelizore. Qëfar është osmoza? Le të japim me përkufizim. Osmoza është difuzioni i ujtë. Qërë do të thotë? Do me thënë kalimi i molekulave të ujtë nga tretësira e holuar ujtë ose ndryshe temi me potencial të lartë ujarë, pra tretësira e holluar, që e ndryshe me potencial të lartë ujarë. Drejtë, tretësirës së përqëndruar, ose ndryshe me potencial të ullët ujarë. Ne dimë që tretësira e përqëndruar ka më pak ujë dhe më shumë lën të tretur. Pra ujë kalon nga tretësira e holluar, drejt tretësirës retësirës për qëndruar, për mes membranës pjesërisht të përshkueshme që është membrana qelizore, që ne së qarua më latë. Pra duhet të ambaj mund të mirë për kufizimin e osmozës, që uhe ndryshe difuzioni i ujit. Pse? Se vetëm uji mund të kaloj me osmozë nga tretësira e holuar, tek tretësira e përqëndruar për mes membranës qelizore. Për ta konkretizuar më mirë procesin e osmozës, unë kam bërë një skem të thjeshtë. Këtu kam paracitur një enë, një enë qelqi, cilindrike, të cilën nëse do t'i vinim në mes një membran pjesërisht të përshkueshme, si që është membrana qelizore, dhe në njërën anë, në anën e majnë të kësa jene, kemi vendosur tre të sirë të holuar. Në anën e djath, tre të sirë të përqëndruar të një lëndet saktuar të kripës, të sheqerit, të qfar dole lënde. Atëherë, do shikojmë me këto rathët e kuqë, unë kam shënuar molekulat e lëndës. Me pikat blu, kam shënuar molekulat e ujtë, po kështu dhe në anën tjetër po të shikoj me kujdes molekulat e ujt janë më të shumë të anën e majt, pra ndaj tretësira që uhet e të holuar dhe molekulat e ujt janë më të pak të anën e djast pra ndaj tretësira që e përqëndruar qëfar do të ndodhi me molekulat e ujt molekulat e ujt do të kalojnë nga e majta në të djast gjithmonë në të pozicion nga e majta në të djast do me thënë nga tretësira e holuar tek tretësira e përqëndruar, pra nga potenciali më i lartë ujor tek potenciali më i ullët ujor për mes membranës pjesërisht të përshkueshme. Pikërisht, kjo është procesi i osmozës. Por, që fa ndoth me qelizat bimore dhe qelizat shtazore si rjedhoj e procesit të osmozës, osmoza në qelizat bimore. Tu kam paracitur osmoza në qelizat shtazore. Unë po e them teorikisht, por ju mund ta vëzhgoni edhe praktikisht si ndodh këj proces në shtëpin të uaj me një eksperiment shumë të thjesht, që do të asjaroj më poshtë. Tu kam paracitur një qeliz bimore, të vendosur në ujtë pastër ose në tretësir të sirë holuar. Nga jash në edhim që qeliza bimore ka murin qelizor. Muri qelizor i përbër nga celuloza. Posht murit, via tjetër më posht, përfajson membranën qelizore. Të gjitha qelizat kanë membranë por jo të gjitha qelizat kanë mur qelizor. Gjithë masa e brëndshme që mbush qelizën është citoplazma, një mas vështullore, ku vendosen organelat e qelizës. Në qëndër të saj, qeliza bimore ka vakuolën, vakuola, që është një qese e mbushur me lëndë qelizor dhe lëndë të tjera të tretura në të, dhe bërthama e qelizës bimore, që ndodhet kryesisht afer membranës, bërthama, dhe kloroplastet kam shënuar këtu, me qënë se bërthama dhe kloroplastet dhe vakuola janë organelat që duken më mirë me mikroskopin me dritë që ne shikojmë në laboratorit dhe në shkolla tona. Po të vëmre, nëse një qelizë bimore vendoset në ujtë pastër apo në një enë me të rëtësirë të holluar, ku potenciali ujor është më i math jashtë qelizës se sa në vakuolën apo në citoplazmën e saj, atëherë uj me të thoshim për sëri do të futet drejtimi i lëvizës e ujt. Uj do të futet nga jashtë brënda qelizës për në vakuolën e saj, të mbush i vakuolën, por edhe në citoplazmën e saj. Kështu, qeliza bimore do të fryhet, do të bëmehet të mindryshet. Dhe kjo quhet gjëndja e turgorit, ose procesi quhet turgori. Bëmimi i qelizës bimore quhet ndryshe turgori. Gjëndja e turgorit imban bimët barishtore në qëndrimin vertikal sepse nëse paksohet uj në këto bim, atër ato vyshken, përkulen dhe kemi vërre të klullet në shtëpit tona. Nëse paksohet sasia e ujit, kërceli i tyre përkulet dhe kur ne i hedhim uj, kërceli përsëri qëndron vertikal. Pra është presjoni i turgorit që i mban gjethet vertikalisht të drejta dhe kërcelin, sidomos të këbimët barishtore që nuk e kanë shumë të zhvilluar indin mbështetës. Ndërsa, nëse vendosim një qeliz bimore në një tretësir të përqëndruar, tretësir përqëndruar sheqeri ose përqëndruar kripe, dhe e lëmë për një farë kohë e në të tretësir, do shikojmë që pas disa kohësh, qeliza, shikoni konturet e saj, janë përkullur, pra nuk janë më të bëmyra, të themin e qelizat i e fryr, por qeliza fillon të të kuret, sepse uj qëfar drejtimi do të lëvis në të rast, uj do të dal nga qeliza. Uj do të dal nga brëndësia i qelizës, që, që ka potencial ujor më të madhë, drejtë jashtë, mjedisit jashtë të jashtëm të qelizës që ka potencial ujor më të ullët. Kështu, pra ndodhë që citoplazma e saj, po të vëmre, kjo është citoplazma, kjo pjesa, dhe fillon të të kuret, fillon të shkëputet nga membrana, pra ndaj e kemi bërë në të formë, citoplazma shkëputet nga membrana, dhe vakuola po thuaj se boshohet, vakuola e qelizës, sepse uj del jashtë, dhe qelizat kuret ose vyshket dhe kjo quet plazmo-liza plazmo procesi i të kurjes ose i vyshkes së qelizës bimore kura jo është vendosur në një tretësir të përqëndruar me potencial ujor më të ullët se sa me potenciali ujor që ka vetë qeliza brënda saj pas i pam që qërndoth me qelizën bimore, nëse ajo vendoset në tretësirë të holuar apo në tretësirë të përqëndruar, ju mund të bëni një eksperiment fare të thjesht në shpintuaj, duke marë kokrën e patates, tuberin e patates, pasi ta qëroni, priteni në shirita të holë, dhe vendosin i këto shirita disa prejtyre në një gotë me ujtë të pastër të zhytër në të dhe disa prej tyre në një gotë me tretësir sheqeri apo tretësir kripet të përqëndruar. Dhe pas një kohet të caktuar, jo më pak se një orë, ato do të shikoni që do të ndryshojnë për masat, kuptohet që shiritat e patates të vendosura në ujtë të pasër do të bymehen, dërsa ato që janë vendosur në ujnë me kripë, që është shtretësire përqëndruar e kripës apo dhe e sheqerit, do të të kuren. Kështu, ne kemi konkretizuar se si ndodh osmoza në qelizat bimore. Po në qelizat shtazore, që ndodh si redhoj e osmozës? Nëse një qeliz shtazore, unë këtu ka, kam për skemon e ruazave të kuqe të gjakut, që janë qeliza që gjënde në gjakun tonë. Vendo në tretësir të holuar, gjithmonë tam në këtë rast, uj do të futet brënda qelizës. Qeliza do të bëmehet, por nëse në qelizën bimore do vetëm të dhe asë gjëmë shumë, në qelizat shtazore, futja pa kufi e ujit, si rjedhoja osmozës, do të qaj qelizën. Tu kam paracitur një ruaz të kuqe të qarë. Po pse nuk qahet qeliza bimore, por vetëm ajo shtazore? Sepse qelizën bimore e mbron muri qelizor që ajo ka mbi membranën e saj, që ka një struktur të qëndrushme dhe nuk është elastik. Pra nda e mban konstant volumin e qelizës bimore dhe nuk e lejon që ajo të qahet si redoj e futjes së ujtë. Ndërsa qeliza shtazore, ne kemi të rëguar që nuk ka mur qelizorë, ka vetë të membranën dhe futja pa kufi e ujt, bën që ajo të qahet. Ndërsa, po të shikojmë një qeliz shtazore në mjedis të ruazët e kuqe pra në një tretësir të përqëndruar, do shikojmë që ka ndryshuar forma, po të shikoni ta krasoni, këtu është e bëmyër, këtu ka ndryshuar u i del, gjithmon, u i del nga qeliza. Pse? sepse potenciali ujor është më i madhë brënda qelizës se sa në tretësirën ku ajo ndodhet, për jedhoj qelizat do të vyshken ose do të të kuren. Dhe pasi pam, pasoja që si losmoza në qelizat bimore dhe në qelizat shtazore, diçka që për kuriozitetin tuaj po ja u themi, një uh, membranë, një gjashme me membranën qelizore, janë dhe membranat e tubit viskingë tuba visking për doren në pajisjen e dializatorit, kur bëhet dializa e veshkave të personat që kanë probleme me veshkat. Ate e këta tuba janë pjesërisht të përshkushëm, një loj si membrana qëlizore, ato përshkojnë vetëm lëndët e dëmshme që përmban gjaku i këtyre pacientëve, por jo elementet e tjerë dhe këto lëndët e dëmshme, dalin nga tubat visking në enën e dializatorit dhe kështu pastrohet gjaku i këtyre pacientëve. Pra ndaj dializatori që e ndryshe një veshk artificiale për pacientët. Këto ishin disa një uri në lidhje me temën e sotme. Miru pafshim.